E që tash jena gati. Robi plake kur don ven. Robi plake kur don ven. Robi plake kur don ven. A s'ka, a? S'ë problem. Mirëmbrëma, Klan Kosova, robi plaket, kur don vet edhe këtë djele. Santi, Robi. Me bo, vish njerë, mja bo qështu, qkyjet setra, në midis. I kum, Kulla mentorit në si. I kum lanë pastrim ke mek që një 3 vjetë. Më therën, tha, pse s'po vjen mi mori, kini por, ka që ta si ajo logo e robit, tha dhe të shkojnë mirë. Ajo e pastrim kimikut. Thash me bo me thirë dhe njerë. Kejt! E të shkoj t'i marrë. Qëto syza i kom bish për hyrje, këto i kom për dalje. Pju pëlqen studio, u me të në të më shkujt, atë ka thonë, e kush po pishu? Për me? Po edhe do të këtujt më kanë thonë. Të të këtujt, a? Të po të punoj këtu, a? She të thonë, më? Jo ka pëlqy studio shumë, po. Jo, ku më thonë ka 50 herë dhe është lavdën e sot të mëri, po. Jo, kësha pos qef me falenderu edhe njerë Urban Interior. Shokun tem Sabrin me ekipën e tij që kanë punu këtu tanë natën. Do me thonë nuk o punë e letë. Krejt ju që keni nevoj për lokalet e juja, banesat, shtëpit e juja, lajmëroni te Urban Interior. Edhe lejani aty në ndorë, po të kallëzoj, jo ndreqin, jo bojnë cakër. Qa bo Arsim Loqkë? Po ta hoze, mos me pasu në qitë Arsimin. Pasha shpirë. Arsimi t'ja këna qinë unë më të që ka thonë e kësusi. Tha veç që jo marrë me këqyrë, tha Arsimi që ai ka punë. Djali vetë kish pasë emrin Arsim. Një prind. Se që ku dapshi, ku del njeri pis pënzori, del në vecë. Mirë dita, mirë dita, tha që e dalë, tha e marrë me këqyrë që ka i ka punë të Arsimi. Ai të menu që për arsim, kështu për gjithë, ai i shkon i mësus pak nervoz edhe ja kanë ja kanë vënu rrogën, si ja kanë qitë. Tha Arsimi t'ja këna qinë onër më të po për këni ardhë. O, Arsim tha e konë djali e emrin. E të vjen edhe i Besimi, vlloi vetë. E! Do me thonë Urban Interiori, muni mu lajmëru për çka do që keni me zbukuru. A, Lynx Energy Drink, Feel the power, pasha shpirtin e nonës. Agjerova një 5 dit. Kryt ketu më do, do me thonë, halal ju koft, krejt juve që po agjeroni, që shpo mëni, do me thonë, une nuk kisha. Kryt më dhimke, edhe mas iftarit, a ju bjen shtypja, do me thonë, që kur hans, po bëjke me hongër si gjaja. Do me thonë, pak e manim çdo një orë. Kesh të hongër me kamarier e me krejt po. E kum zonë vetën me Binin, shokun tem, bes partnerin tem, që e bonëm plan me hongër iftar bashk, ma ka shkujt tha trafik, çudive, trafik në Prishtinë s'ka, e të thiri për parimin. Për, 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 që po temin ti, lush. A ja kështë qina, unë ja kështë të nisë punës, Kësaj, që i thojnë, shetitërës kësaj, e kështë bo mot. Unë ku menu që veç një vjetë, dy vjetë e monë, që ashtu do koncerte, do festivala, ishin i punëtorët. Bukur kish mu bo, kush e ka pa, dikush mi ka tregu fotot, kishim me bo tepër bukur, veç shumë bre, shumë shetitore, shumë korzo. Po e të ato kere. Shumë kere, shumë popullat, një familje 16 kere. Po, veç bukur kishim me bo. Se, e mos dalë piteme, tha ko mu vonu, tha se trafik pak. 5.34, a 5.36 të konë qatë ditë iftari. Prit në për tavolina e këshirsha këtë normal, kur kush se u bo mër 5.36, kur kush nuk e pike ujnë, kur kush nuk e hajke hurmën, E ti bërtis, ti bërtas kamarier. Po sho vlla, u bo 5:36. Kamarieri po be Robert. Tha pije ti mos i prit këta. Unë të i prit. Thash mos po gabaj, mos e kam morën keq ama se. O, kur të kom pi, e dejnë themra e kom një ujnë që po shkaj kemi mejsh, lezet, shyretish, po për musish. E mos dalë pitime. Lynx, po të pështojke, do me thonë, po të po të bike shtypja. Dy gërqoma. E të hoj ftora pet kanë gjashtë. Çfarë shije? Plus. Plus, jo kjo s'shtin me bo plus. Shije ma të mirë energy drink, s'kum pi kurrë. Links, faleminderit që je me neve. Ata punëtorët e Sabris të Urban Interiorit i kanë gjetë qëtu. Nër tavolinë, plus, edhe i kanë pi. E ti kanë hi studio se kanë kry këtë, qa me bo mërë shumë energji, si babuka sot kur erdha, që si jam konë Brezovic, mu lodh, në skem, tha kom shumë energji, do i kemi hongër me aty pona me këtë. Pret bre babuk se lajmet, ja, sëna. E, qita që tash më në morë një tjë. I roka puqi, që e mronë mene dhe një vec? Gjakovari në deti. Me rujtë ka puqina? Po. Tha, zotni, tha, a është qky djalë jet? Tha, që dy orë, tha, në qatje e kemë gjetë, në fund plazhës. E ku ja ke lënë kapuqin? Ishe për djalë që e gjete dy orë. Kapu, kapuq ka pas me veti kë? Leotrim, ku e ki kapuqin? Ai djali ka pi ujt detit dy sat. E ti kanë hi krejt studiove. Më therën këta, ky seriali që është qako shpia, që që shikojmë në. Po, therën telefon, ai na Serrafuna, tha, na kish ndru studion, tha, dikush, tha, mos din diçka, tha, se kamerat s'kan punu që ditë. Tha, shoh, këta punëtorët e mi pasha zotin. Ti kanë një studio me rënë. Sa, ti kanë hi rënë. Këto të lojmeve e kishin shtin Big Brother atje. Kejt i kishin bojt. Prej që ka hi n'treg Lynxi, do me thonë, është fillimi, po merrne provone edhe ma ne lajmëramni. Shije ma të mirë nuk ka. A Luxor Hoteli është ai vend ku nuk flehet. është hotel, por nuk flehet. Se s'munësh me nejt aty, kur ti sheh ato, ato pije të mira, e ato ushqim të mirë, edhe ato lojnat, lloj-lloj lojnash që i kanë aty, që të majnë deri në mëngjes. Mani edhe munësh me shku me flejt. Do me thonë, Bllacë, si të dilsh në Maqedoni, në djath Luxor Hotel. Plus, qa kem diçka? E! Këto, masë të thana, i që syzat, nuk kom qare pa i qitë syzat se këto duhet më vëmendje. Vespa, motor ma të lezeqë, motor ma cool nuk ka. As kur s'ko me dalë, mënohen do, do brende, do mi imitu, po nuk ka. Do më thonë, prej vitit 1946, dy vjetë para se me lind baba jem, u dal Vespa. Parameno sa moti. Italianët janë mother father. Se unë nuk shaj në emision. Me thonë mother fucker. Sha sa s'ka. E, tash te Automita muni me gjetë Vespën kur jem shku në Itali. Do me thonë, edhe shi bike, s'do me, s'do me thonë tash shi kur bjen mi, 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 mi hypë viçkerit. Që lacit ka pak shi me helmet, femna, mashkuj, qështu të veshën, si jone me kravat, Vespën shkon në punë. Atë qantën anë ashtu, edhe shkon në punë, as nuk bën trafik, as këtë. Këtu hygjim. Apo del me ble një buk, katër laznija. Me BMW, me Mercedesa, me a, për një buk. Katër! Dash, mos mi shkatru nervat në trafik të Kosovës, sidomos në Prishtinë, bleni Vespa, ku te Automita. Welcome Automita te robi plakët kur të në vetë. Kemi shit motorat, hallë kemi shit! Qa po kesh? Anis, kongën s'ja ke nis. Shoqëri e Ferizajt si e privitis. Veç mos me pi qëto i pasha shpirtin e nosë. Jo, jam ka të shoh diçka. Me kerr të shkoj në qim shkoj pe. Kisha dhe, po me kerr shkuat. Une i kisha lexu një 3-4 vica edhe po vazhdojmë, sonte e kena një musafir shumë të lezeqëm. E një? Shumë mirë e një. Që e të thonë? Mm. Mësusja e biologjisë, do me thonë kjo koka në shkollë fillore, a? Në biologji kena mësu për organe. Qashtu, në fakultet, mjekësisë është anatomi, se kesh të thonë porës autonomi. E, mësusja të ju spigu nxonsave për zemrën, në orë mësimit, edhe një orë ka spigu veç për zemër. Para se me përfundu ora mësusja, p'ju thonë nxonsave, a ka kush naj pytje? Mentori. Jo, po në këtë rast u konë, s'po du asnjonin me përmend, se po ju ndonë. A do me t'i tregu mesazhat që më çojnë këta në grup? Po. E këta kanë menu që s'jam unë në qatë grup. E këtu kajtë këta mes veti. S'më më përmend mua. Mentori, veç po vjen keq se e du fort. A ne këne e kështu e kam bashkëpunëtor që në vjen dhe dhe unë e mos isha ardhë. Fort po më nguc. Nëse, s'është e vërtet. Edhe mësusja po thot, a ka dikush që e ka naj pytje me thot. Tha, po, tha mësuse, tha, e spjegove, tha, që një orë zemrën, tha, e, se s'po na tregon që kam, zemra kam. Tha, jo, tha, Liridon, hajt Liridon vjen gjithë zemrën. Liridon, jo, tha, zemra nuk o kam. Pse, tha, kush të ka thonë? Jo, tha, veç, gati çdo natë e ni babën tu thonë, çoj zemër komt. Liridon, nonës i ka thonë Liridon. Babi i ka thonë nonës çoj komt zemër. Edhe ja ka ras. Mi! Sonte keq, më shty po të kallzoj. Ma ka shkrujt njoni. Robert, moje që shës pa pare ki. I Gjakovës kë. A t'ja lexoj emrin? Art Rudi. Rud, ty bekon për zaj. Puro Gjakovar. Puro Gjakovar. Art Rudi, të përshëndesim. Se që ma ka bo? Robert, moje që shtos pa pare ki. Pa pare. Shkon Gjakovari në furrë t'bukës i thot, a po m'jep një dy bukë? Po, zotni, qemeri. Mas dy ore. A bon për mi këthy, tha se pite kena pas për drejt. Ama njerë ka hongër, ato jenë ftof, ka hongër njerë mirë. Ja, o zemër. Dola më romë, tet femna më pritshin me dalë. Tet femna më pritshin me dalë, ama unë e i piti shahinve të tetë femnave. Anisa për kupton? Alloj. Më pritshin me dalë për WC, se i shahinve të tetë femnave. E ato më pritshin me dalë dhe me këse. Mja shu, Se jo, banjën. Jo, kështu ta më puna dej gjashtë. Konkuron njoni me një firmë edhe në CV në fund i shkrun. Jam alergjik në kafe edhe nuk i kam dy koqe. Gjëna. Oh. Gjëna. Gjëna prej tina, ama kështu jam tip top. Zvonona e kry punën, kum punu në shumë vene, po për firmën e juj, po kam qef m'ju tregu që alergjik jam në kafe. Edhe nuk i kam dy koqe. Shefi, pja çon mesazhin. Orari o prej tetëve, po ti s'ki nevoj me ardhë para orës 10. Ti vjen orën 10. Ky pse? Po na prej orës 8 deri 10 pim kafe edhe i kryjmë koqet. Po ka ku një lirum të detyrës. Kthehemi pas pak me musafirin. E para se me ftu musafirin e sontëm, unë e kisha pas qef një dhuratë e kom për jaranin tem, bashkëpunëtorin tem, që nan vjet, mentorin, dorën e djathtë temën, që s'më ka lon, s'më ka lon kurrë me pos najfarë problemi, a naj stres, a diçka do me thonë, këto përkrahje maksimale. Do me thonë, prej ditës pare kam, jo veç në emision, po edhe kështu ka do që të shkoj me bo muzikë, Se di e kam, e kam një farë, një farë psikiatri, e kam, e kam një farë, një farë vllau e kam. Do me thonë, kjo vllaja mi katërti, edhe tu këqyrë diçka në Instagram, se tash që jam tu e rregullu banesën tem, tu këqyrë sene, e pash një sen të bukur, edhe ja kom, ja kom porosit, se masi është ky punëtor krahu edhe punon me hilt, ja kom porosit një... Oh, sa e bukur! Tash, tash qysh dush ti më është me gjithë edhe qështu? Po, unë të shahon qështu? Mentor, ku po do me ta, a ku e ki shpinë, lo? A me ta që shko? Atëherë pe lona për momentin që të, në tren që të, qëre, jo mërës po ta dho të jeqë, ta bi javën tjetër, si që ke për e mirë të. Faleminderit. Mentorin, ketë, ketë estrada e kanë loçkaman, po... Më pëlqej, ke edhe një me bumje, po shtrejt ke për nuk. Ej, pa humbër kohë, e ftojmë musafirin e sontëm e aj është, kush? Art Rushiti! Welcome! Ta kthej qëto, se i shkon mrapsht, brem dhe më ke kry diçka, kish para gjoku. Art, si në shpi tonë, vlo? Yes, sir. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjej. Faleminderit që ke gjetë kohë. Mirë se erdhe. Faleminderit juve për ftesën. Jeni profi, a SNL i Kosovës jete. Po, zoti, çfarë do të thonë ajo? S? SNL është kanali më i mirë promovimit të artistave në Amerikë. Apo? Do me thonë, mm. kjo si rongi, prej një gjeneratës të këtij, edhe një artist si Arti me ta dhonë një, një kompliment, Faleminderit. Jo, për në mes, jo që jam këtu, po e kom thonë gjithmonë. Na për njerëz. është late night show. Yes. Edhe sot pak e teprova se ka njerëz qështu me një farë energjie pak më të mirë, asë një ditë njeri nuk i ka disponimin e njëjtë. Edhe sot jam dhez pak më shumë, po na gjithmonë kërkojna falje, do vica, do fjalë. Ti ujor si janë, apo? Ujor jam unë, me 28 janar, kur jeti? Me 24. Me 24, a? 4 ditë. Pasi pas më taku. Ditëlindjen, vitin tjetër pe bojna në gusht. Pasi pas më taku në spital. Ja të Art. Qysh je? Mirë. Qa tu bo Arti lately? Lately va po ngoj muzikë. Me të kallzu drejt prej Eli Malaj e deri te Travis Scotti, do me thonë playlista jam është... S'ka sen ma të mirë. Kur të dënë muzikën... Po du me zgjeru sa ma shumë. Gjithë, kur s'të bën dëm. Yes. Kur s'të bën dëm. Edhe kam shumë demo, shumë punë që jam tu bo me Gëzim Lazrin, producentin tem është shumë i fort. Qysh ka emrin? Gëzim Lazri. Gëzim Lazri. Diverse Music. Bravo. Ai është old school, po është edhe new school tash, e ka zonë kohën, shumë e hite, jo më bon durtina, kështu që unë e kom gjetë vetën shumë e ta dhe Nuk e di ku i ki bo këto të kalumet, nihen mirë dhe në senet mira. Me Linelin ku bashkëpunu në fillim. Okej. Edhe me Qeli Klipën, jënë konë goxha një ekip e mirë edhe jem shumë falenderu se prej secilit kom mësu diçka. E një një bashkëpunim që ekip spanjolla, italiana, çka është ajo? Argjentinase. Argjentinase. Se ki spanjolla i thojnë, po ta ka Argjentinë folë spanjisht, Po, dhe manes, po, Argjentinase, do më thonë. Argjentinës, po. A janë ata si na Shqipnia e Maqedonia, a janë kështu një popull a jo? Jo, janë... Veç gjuhën e kanë. Veç gjuhën. Për shembull, në gjithë janë me Brazilin janë afër, si regione, po Brazili fol portugalisht, këta folin Ama a di çka kanë ngjashme ata? Do me thonë, që veç këtë njëjtë i kanë si, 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 si spanjolt, edhe pse janë të Argjentinës, sidomos femnat. Dhipin e kanë qështu. Au. Po dhe? Ten ten. Po dhe se do thojnë, kine, kineskat e kanë bërë kështu. Qo, fat vend, pa shazët, me bo, me hi, me pas punë, me të. Qa të qesin shqiptarët, bre. Tha kineskat tha e kanë bërë kështu. Ej, Art, po du me të pyt, a, a, ke, a e ke vetë naj kënd që e ke dhirë Santianun aty e një shtrine për kauça edhe të bu do poza, do poza, do sene, se kjo tash kjo bija jonë. Oh, avde falme. A ke marrë leje naj kënd? O, avde falme. Kisha në qa me thonë. Po, avde falme. Këtë familja jena merakos. Sha zoti babuka pej Brezovicës me skia deri në Ferizaj ka mri. Ja tha thiri, thiri tha, apo më vini me morë, tha se s'po shkon ma shumë. Tha dhe qëtu të qysh e morë. Tha pse ba dhe që ka ndodhë? Tha qysh ashtu Santiana. A kena menu që është qike e shpis? Ja, ja, Keshe banesa! Santiana është ten ten, i kom thonë edhe live kërëm njëftu me ta, kjo është i ka hije, në kërë kom pa kamera, së nuk u dasht, më kompliku me ta, mi kallzu çka me bo, Ten ten është shumë e mirë edhe i kom thonë ti, nuk është për këto. zemra, ja. është një Santion. Santi është artiste, edhe... E kompletume edhe është my world. Edhe Kush kom janë ka ndje me po fotot? Motra jam me telefon. Me telefon. Yes. Do më thonë, si një pregadit naj sen. Jo, më Jo, Me jo, ka bo qenë kështu- veç një lunch kështu normal tani. E ka pas ditëlindjen Arti. Yes. A me 24 janari këni bërë shtë foto, a? A kishit mujtë me bo edhe njerë qatë pozë që, që të kauqin e sullosit? Po s'na zanë se Santi është... E kisha bo veç jo me fustan tutna që unë i fotografoj ata që na bojnë. Jo, jo, të shekon me mineq nuk e kishin bo, se me fustan sens shihet. Interesant. Që ki qef ti unë e ty s'ta... Po, zotin bre! A që në përmuna kështë pi fotografaj. Qysh e kini bo bre? Që unë e unë e motra, unë e motra artit. Qysh e ko emnin të përshëndesin? Bardha. Bardha! Yes. Jo, që të na tash për një ma. Jo, kjo, që të një fotografaj. E, edhe ma ne kena me këqyrë, cila ma e mirë po dhe, qashtu, ona e kundër, hajde. Që është Santi? Që për qashtu një ma, po, bre. Gjigant. A, ti kisha pos dur të arsimit. Që një thashtë, Hajde, ama, Të këshim pos mrapa një piktur me violin. Bo, tash mu. Tri copa i keni qëtu. Që? A pëshen që s'ta pëshen e ty? Që a du në sen, s'sho pas i këzaserën e? Në në? Hajde. Wow. Po. Part 2. Ju ka afru. A ju ku më afru? Nice. Nice. Këto kur ti, këto, këto kur ti bojnë iPhone 9, a di qysh dalin? Fantazi. Ja u çoj manena. Kam për pjetë. Faleminderit Robi. Uh, jo, shumë të mira kanë dalë dhe u bo, u bo pak e madhe, kanë shkrujt, jo, kanë po thonë. Shumë. Shumë u bo madhe. A fillun me një dhe thonë komente, ke pos komente. Prej fundit fizit, së që një shaje çdo, e dhe dhe këneja urime, urime, urime. Ti faleminderit, sa vjet i ki bo? 23. 23. Faleminderit, 23 kom bo. Jo, më për ditë lindje, nusja, nusja. Për ndryshe, kur e kom postu qatë foto, më ka shku Instagrami reach-i 10 milion. Reach-i, Instagramit 10 milion. Do me thonë, qaq shumë ju intereson njerëzve, çka bëj, me kon lidhna, edhe ajo foto shpërndon një 6.000 e diçka herë që ja kanë qu njëni tjetrit. kështu. 7000 shares më ditës, Po, dhe, po. ajo është big deal. Se kena shty heq Po dhe se as keni pas naj farë bashkëpunimi, a naj Jo. farë projekte, a diçka, din veç që keni bo, baf, U konë shumë spontan, dhe që spontan, shumë... ditë lindjen, Yes. dam, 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 edhe po. Ama, janë Se me nisë me plana, besën që s'dezin ka njerëz. Sa ta nisni diçka me plan, naj konga, çka do të koft, s'hec shkëm qafa. Një pjesë shkurt me qenë TikTok hec mirë, ata nervozohen dhe më qysh Po, çke do po me ec. thonë që kjo në janar u bo që kjo, a? E kur i keni postu? Tash, tash. Qa ditë me njëherë, ha? Do me thonë pi janarit A, jena. dy ditë dhe po. Dy ditë e kena dhënë pauzë. E që sojeni bashkë? Po që jena që tash? Orti, kena me knu diçka. Unë kisha pas qef që tash Anisën me bendin. A të pëlqen? Po më e ke, e ke këshyrë në herë emisionin, e ke të ka ra me po naj epizod. Bendin e kena super të mirë. Edhe unë e kom që me piano. Kena me bo një kong pak një verzion pak si ma ndryshe, se normal është live band. Po unë e kisha pas që tash një kong me ndëgju nga Anisa edhe bendi Robi Plakët kudo vet. Edhe mandej vazhdojmë me bisedë e intervistë. Qa kom jo bo çfarë pyetje kom qëtu. Tu jo tu. Po. Themi pas pak të ndëgjojmë një kong nga Anisa. Sa e zgjohem në mëngjes Pranë dritares si me shkoj Dhe me kokën lartë në qiell Për ty mendoj Lutem Zotin për çdo ditë Nga e keqja të të mbroj Derisa edhe kjo botë ekziston Nuk kam asgjë më shumë Se këtë më ta ofroj Jemi larg tani dhe krahët na mungojnë Ti do të mbetesh për shumë gjatë Shpirti im binjak Dhe kur së dyti të jetoj Unë pra do të kërkoj Sa herë ti ti të më zgjoj. mbetesh për shumë gjatë Shpirti im binjak Dhe kur së dyti të jetoj Unë prapë të kërkoj Sa herë kliki të mos ndroj Rrugën ta prek Do vije unë si plumbë të bore Në të kontinent Në të kontinent Në kontinent. Bravo Anisa, bravo Bendi. Shumë kongë e mirë, Soni Mala, ja? Bravo. Ti do të mbetesh për shumë gjatë. Na, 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 Shumë është e na. mirë. Ej, E, Qysh prej e prej se bëni du me? me vetë artin diçka. Hajt. Apo na ka dhënë që shkarët bashkëpunimi me Brendën edhe a ki pas femën ajo. Sa a din çka më kanë bo fansat e tina, tu më shkru për to, qëtash kimi na kallzu çka Edhe ki pas a ti ka me to. bjemin brenda asni qar, asni kar. Asnika. Asnika. Ja. S'ka rreqa? Ja. E pa pas kanë shtini rëmër. Na shta Me një qëllim. Robert Rushit, bjemin kë, Robi plakën të vet, asnika. Qështu e ka? Lexohet, lexohet. Po. A më shkruhet Brenda, ashtu a me- shkruhet me ra? Brenda asni kar nuk e ke provu ti. Po do të shqike mirë, që artin mere bëre një kongë. Edhe, që atë kanë shkrujt ata? Gjithë çka më në fansat, qysh ti me to, e kjo është me Brendën, e kallzona. No. A, përveç bashkëpunimit edhe... Hajt, mos vjen edhe- keq, edhe tha. Ja, gjuk- ja, gjuk- tjetër, ja, ja, në gjuk, në gjuk, e, po, une që kom ra në kontakt, u kon krejt rastisht, se u transmetojke seriali i sajna me Disney, u transmetojke në tena në Shqipëri, në Kosovë, Po. gjithkund në Ballkan. Se Disney që i sponsorizon, edhe pja qenë një story, unë e thash, e di që s'ma kthen kurr, 1 milion followersa, thash, vetëm që akoma të du. Edhe, kthej. e, ma kthaj mesazhin një zemë, thash, a, Ro. Sa i kom shkujt të në nënës vetë. Kur s'ma ka kthy? Edhe prej qësaj historia kom spjegu kush jam, çka bëj. I shkon të më këshyrë me vjatë, kur s'më ka dhonë qere, qështu ishin femrat, unë se kom di qëto international që janë qështu. Kur kom bërë live, Krejt tha, unë femrat t'kom janë njësoj. përcjell, tha, ty gjithë kom përcjell, tha, ti më që s'kom këshyrë, po ti kom përcjell kongë gjithë. Edhe e kom pas një ide, i ka pëlqy konga ime, bo remix, tha, çfarë remixi, më ka një kongë të re, Një kongë të re me bo remix diçka, nuk po. ja vlen. Tha nëse kongën, këtë rastisht, thash, okej, i kena syzat e njëjta, dhe në stili jonë është, wow, ti je si Nice, kë, po dhe si po. aj, më krahasoj ke me njerëz të tjerë. E të në zotë, gjimë. Edhe ka dalë njerëz. Kini shku atje? Atje i kini bo këtë? Po, e, gjimet janë bo në vende ndryshme, në Argentinë, Itali, përzit. U gjeshin vendet që, janë- që i përshtatën kongës. Edhe mas një viti më ka thirrën torë në turne, u kon evropian, u kon për stadiona, na për e, si festivale që shmona për fusha, më ka ftu edhe mu që ashtu, u kon amazing, eksperienca me por live jashtë shtetit, ka pas audiencë mbi 10.000 njerëz, Nice, edhe po, i u kon shumë nice. i E kom kom pa shiju ato ëndrrën do tem për postime me që saj, i jem ki është pa nice. ndërru gjithmonë. Mira, ki pas në sa me to, as ki pas tash. Nuk bon këto pyetje. A ke si jo? mo? E në ke zbo ftyrën. A na ka pranu Argentina? Po shumë, Jo, a? po e shumë Po mirë, do të me shku pa pushje atje. S'po do me Po, Ka dalë, ka dalë. Krejt Argentarit, a, në Argentarit në Argentinë. Na i dhojnë. Ej, Për ta qeli, stop. ama për ta qeli se po Jo, të bre, që, Ej, se a ke Tash mas provu? neve na jena dosht shumë për të kallëzoj drejt. Qa që kena pas atë eksperiencë, unë kom mësu shumë pi saj, si nga ona sentimentale, Bravo. si nga ona muzikore, jam kon shumë i knaqë. Shumë mirë. Gjithçka ma shumë detaje, e di që emisioni Shumë mirë, djali i ri, jo, djali i ri je, edhe pse jo. Do me thonë, ke shku për punë, një rrugë dy punë, ka dalë diçka, s'ka dashnia o dashni, kur të pëlqen dikush, s'do me thonë, çfarë Ose kom prit që në çfarë herë i do dolin nacionaliteti që ka. Me kap që ashtu. Herën tjetër më thirr mu kur ki me shku në qësi vene, edhe ti jep, ti të jep dosti një palet, lynx. A ke pi në era jo? Mund është me qelë lirisht, me lokë fytin se kena me qëti me kënu që tash edhe shqip diçka. A thema herët, përngoj peje limolës edhe e të është. E vërtet. Hajde në një kongë të limolës, në i balot? Ten ten. I ka dhez një? Përveç asaj, jeta pra vazhdon e ka dhe një tjetër diçka. Unë e kam një favorite, ishallah Cila është kënën ajo? qato. Ilaç një. Qato, po ma kënën. Ilaç? Jo ilaç, po ilaç. Po, po. Hajde, një e. Po, që kjo që S'ka ilaç për dhimbjen që m'ka kaplu Qa nuk kam provu ty, ty me t'harru Një përgjigje nga ti du me dit Atë kanë thonë, atë kanë thonë Se t'kam dasht si sy Sot, sot e ke shansin Për me ti me mba Nëse nuk vjen sonte Kur mos ki me mba Sot, sot e ke shansin Për me ti me mba Nëse nuk vjen sonte Kur mos ki me mba Se thojnë këtë gjeneratat e reja veç, kongë të huja po knojnë. A bezën që kur kom shku në studio se kanë ditë që knoj si zhanri, kanë thonë, a ti e krejt anej. Po. Kur më kanë një, kanë thonë, pse nuk i bën, krejt i ki kolege, krejt i kom shoqe pi Remzisë, pi këtyne ren, m'ja nis. Po, a? Më të kishe ecë shumë ma shpejt, që jena na shqiptar kishe rrugën e shpejt, ka që jam gjithmonë. S'ko sen ma të mirë se mi ditë këtë zhanret nesër mas nesër mund është me qëllu ti me një darsëm. Po. Familjes tone, anë e kne, arti, artist, këngëtar, anë e kne, edhe të qojnë shumë prej të ne jesin keq e kompleksohen, a din edhe jo, jo, s'muj diçka zonë. Ja se kom pas Që është i kënë 3-4 kongë për djalin e dajës, djalin e axhës, çikën e tezës, po dhe, martohet, artist, s'din me knue. Ajo që baba jem thotë shtëpinë e shes me anisti popullore. Ka qef. Qa të shmendet? Po më kur ma shes stilin, thotë, Por, zotin. ledha se, ma vonë, ma vonë, apo jo. Cilën kongë e pëlqen kështu ritmike në një? Ë, Unë shumë balada, ritmike. Balada, s'po di. Ë, Qështu ritmike në një shqip që të pëlqen? Atë i të sofrave. Ha? Që sofrave? E, veç pak une Kam u pjesën e knaq, dytë baba, sponsorave, se për kongë me fol, tanë ditën. Vënd, a i ki të bum, a jo, tu t'i ki. Jo, të me di kam. Bravo, po i ri, be, ti i ri. E, mi gjasa ka ka shumë me këtë. Ku më s'me i Veç i këtë treshë, veç e hapë me nxirë. Doktor Petriti, doktori jem, që mi ka bo dhënd para 9 vjete, edhe s'vren. Se si kom bo ashtu shumë, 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 shumë të bardha, i kom do shokë që i kam bo në Turqi e në Amerikë, nuk janë të knaqën, e i kam bo atë ngjyrën e bardhë, vren, pi kilometra që s'janë. Unë i kom shumë, shumë bo me mirë, edhe para 9 vjetë, du me thonë, ndër të partë i kom bo te Petriti, ma ne kanë shku krejt, edhe më kanë pytë të stradës, e i knaqën, i kom thonë, fort i knaqën. E tash, toothpaste, toothpasta, toothpaste blond, do me thonë, në Zvicër e prodhon një post të dhëmbëve, e cila është 100% e prodhume në Zvicër, vjen në dy variante fantastike. Do me thonë, e para është extra whitening, e cila ndihmon zbardhjen e dhëmbëve, edhe protect and repair që i mbron dhëmbët dhe mishin nga dëmtimi, se shumë kam probleme edhe me mishin e dhëmbëve. Kështu që mund t'i gjeni në disa dyqane në Kosovë. Kështu edhe në Instagram, Facebook apo në TikTok, edhe mundi mi porosit apo mi ble. Do me thonë Bron Smile. Bronsmile.ch Edhe në për barnatore, edhe në për dyqane kozmetike dhe në qendra tregtare e gjeni. Faleminderit që je me neve. Reklamimin në aeroport. Krejt ju bizneset e huja që keni qef me pas reklamën e biznesit tënë në aeroportin Adem Jashari, mundi me thirë në 049 165 444. E Qigo Klima, falinderit për një punë shumë të mirë që keni bo në banesën time, pump termike nga Qigo. Lajmërohuni kush ka nevoj për nxehmje dhe ftofje harxhimet minimale. Jo me ato kaldojat që të qijet nona kur të vjen ai rrymës, kejt familja për toke. Zhag! E hepsi, qa me full për hepsin bre? Ku e kishin gjetë atë pikë, nuk janë normal. Në qendër të Prishtinës, që thëshin për pora, në cith qytetit. Në cith të Prishtinës, Edhe për Prishtina Mall s'po flasim, po që kjo në qendër të Prishtinës tepër bukur e kishin bo edhe ku e kishin gjetë atë pikë, këty në herë ku janë shit CD-jat. Se s'kena pos atë Netflix, a o nalshim e kera ama një film në gjysë, pi gjysës janë e s'ke filmi. Se e di ke aj që ti je i lodhën, se këqyrë krejt, pi gjysës. Po, me të merr gjumi, pi gjysës vëllej ke filmi. E, i kishin hek ata loqkat pi atyt, Kur të bojnë na lojën me telefon, e kena edhe një pjesë vogël, po unë e kisha pas qef na mu çu me knu kongën, cilën kongë tonën, kishe pas qef me knu me neve live. Vazhdo. Vazhdo. Konga e fundit. Unë e jem tu vazhdu. A, kështu konga e me kova. Kthehemi pas pak me kongën Vazhdo nga Art Rushiti dhe bendi Robi Plakët Kujton Vetë. Vazhdo me jetu prapa mu Krejt mirat e botës do me t'i uru Vazhdo me jetu prapa mu S'ki faj se të dasht e kam tepru E kam tepru Se më haj Jo nuk shoj E as nuk mallkoj Këtë melodi që për ty pe knoj Te ti s'ka rëndësi Sa do që provoj E din ti shumë mirë se kush je Sa shumë bona për ty Ta dhash vetën e jetën e Kur s'jam kursy u kry E ki ti tjetrin Sa besnike që je ndaj tradhtis Vazhdo me jetu prapa mu Krejt mirat e botës du me t'i uru Vazhdo me jetu prapa mu S'ki faj se të dasht e kam tepru Vazhdo me jetu prapa mu Krejt mirat e botës du me t'i uru Vazhdo me jetu prapa mu S'ki faj se të dasht e kam tepru E di, e kom ndje Që mes nesh është një person i tret Tash e menoj, s'di qa me bo ma shumë E kom kuptu, ke dash veç ata pshme E pranoj, jam idiot kom besu Yes, shkum vjetun për ty tu menu Mes për ty ka marr fund S'po muj me besu, sa shpejt ke harru Vazhdo me jetu prapa mu Krejt mirat e botës du me t'i uru Vazhdo me jetu prapa mu S'ki faj se të dasht e kam tepru Bravo, Arti! Kongë e lezetshme, dul fantazi. Arti, a kishe pas qef me bo bashkëpunim me najkon edhe kujna i kishe bo ftesë qëtu publike për bashkëpunim me ti? Për shqiptaria? Po. Vallai ka shumë artista dhe artiste të mira. Mu më pëlqejnë shumë prej zhanit pop. Që më pëlqejnë shumë është Ronela. Ronela Hajati. Hajati. Po. Është shumë e mirë dhe kur një si kum fol kështu, jena shok në Instagram me gjithë çka, po si kum thonë herë, gjithë mene e kam. Nëse kisha bo në album, e kisha nisë me ta. Ronelën e kena shoqe edhe kolege shkruan tekste, shkruan qaq mirë edhe është shumë, shumë e talentume edhe ka me ardhë shumë shpejt këtu te na. Kështu që Përmes Robi Plakut ku don vet e përshëndesim Ronelën edhe me bo një bashkëpunim me bukuroshin ton Artin nga Gjilani a nga Prishtina? Nga Gjilani. Nga Gjilani. Që Gjilanit e ki arsimin edhe besimin bas gitar dhe solo gitar ritëm gitar dy vllaznia me altia jo po me instrumente. Robën e kam një mentalitet se tondin, se po ndërprej. Që ti i don artistat që shkrujnë vetë edhe bojnë vija melodike vetë. Po. Unë me vjet s'kom hi në estradë pa i mësu qëto sene. Kom pagu ekstra u dasht me i mësu shpejt, Po normal. Normal. Që mos me dal prej edhe këto dyja, për shembull Ronela, Tajna. Janë shumë, Janina është shumë talented, qëto janë, më pëlqejnë mu shumë, edhe qëto janë që... Kemi shumë, shumë talentume, po shumica prej tyre nuk i bojnë tekstet, vetë presin dikush tjetër m'ja bo, dhe është which is fine, edhe nëse s'mujnë, s'din, Ja, kur gjë si para gjyka, e sa ta, po qëta që janë qështu, që të botë më pëlqejnë. Para se me ardhë të rubrika Santi me spec, unë e kisha pas qef me të pyt, a po dojnë ma shumë Kosova në Shqipni? A ke mujtë me vrejt pak ashtu? Po, është një farë balansi, po shka atja që shumë presin sa mirë. E për që të po të thonë, mikpritja, që ajo është që adin, Se këtu e ma edhe na i ofër presim, po, njerëzve. edhe na i presim mirë Këtu e ma Shqipnisë kur ofër vinë atja këto, s'më po. shohin shpesh, tani kur të më shohin, Qashtu është. respekti është full. Ama Ja, një po edhe një njëjtë, një pyetje balans Edhe një shumë. pyetje ti, interesant, po. që to ma na unë po bona gati. Tani bënu gati. A është e vërtet që të ka postu Beyoncé në Instagram, foto diçka dhe të ka thonë ti je në zemrën time a diçka, se është shumë interesant kjo. Që, po do me ta kthy unë përgjigjen bre? Ha bre. 600 dollari, ja kum thonë, thash, aman zaman se kim, anamoro, edhe unë jem qanina ka geloni, tha Robert, tha jo, s'pe boj, tha për ty, tha edhe pse keq jem për pore, që tash edhe Ramazan, a nik, nik, s'kena pos neja, që edhe Jay-Z-a që po ik, pi që e kanë shtim bërg ato, që pa temrin, atë pi didin. E po thu keq i Po, kanë që kanë qinë në retolka. Po, e, Aj, zot. une, Se la djalin me kallzu. Që këne të kallzën? Se une, t'ja qes ka i qenë që të. Për po, pantollat Më falë me tërë se ja ktheva bëthën vjolinës. Po. Pi një ditë se bashkë në shpejtësi. Po, po, ti më në shme këty përgjigjen. Hajde të A, Qashtu e është kom nis, unë qashtu e kom nis karrierën tam, kur pat postu ajo, gjithë shka ka ndryshu me natës. Me ndjeks, me njerëz, me gjithë shka, edhe karriera jem ka nis pjasana, më misë shumë pjasana. Kari qka? A karriera? Karriera, të shkojnë të para dhe të tjera. Edhe qashtu e kom nis, edhe është e vërtet, hala janë postimet e saj në website, i Edhe pari aja kemi na gju shqiptar. faqen e Po, Beyoncé-t, po, po, e apo? kom na gju. Amerikanët na dojnë edhe është e vërtet që i kanë suportu shumë artistat Kosovës edhe këta, që që thënë këtënve me tesha që mirën. Dizajnera. Dizajnerave, po. A din janë të ju të postu skuq, fustanat, po. Pas kam punë me ta, A më tha, qatë kohë që më ka postu ajo mu, veç mu edhe Rita Orën a ka pas close. Më ka njoft përmes Ritës. Nice. 2016-ën, ajo u konë shumë e egër, se burri vetë të tradhtoj e çka së vate, i kanë pas putera. S'dia e keni po në Instagram, është një shumë famous moderatore, një show të vetën e ka qështu si une, është femër në Amerikë, është në mosh. Famous si ti. Pi poston krejt shqiptarët në Amerikë, ajo një shtëpi të modha si me 30 dhoma, non stop i poston, ej, sot e thira një kompani të pastrimeve, he's Albanian. Sot e thira një mjeshtër diçka për internet, he's Albanian, se shqiptar plot respekt e zemër e adin, adin edhe do që s'pe din edhe fort anglishtën. Yes, yes, no problem, adin çka ki problem diçka, adin edhe ketë sakt e ajo tu i lavdu. Do me thonë, s'është kjo punë që veç estradës e veç artistat e janë se dikush edhe kanë edhe njofsi qështu që i shtin me postu e me lavdu. A jo, lo shqiptar, firmë e pastrimeve, do me thonë i ka për 1015 postime tu i lavdu shqiptarët që e amerikanka. E, kum gjetë cila, i kum qu një dy shokë që i kam në Amerikë, e kanë rrit! Santi me spec, Art Rushiti, Tu prit qoftë. të këqyrim që po ndodhë. Që kjo pjesa ma e mirë. Pak, po, valla, që kjo është shumë Hajde. Tim shefi qëto. E kanë zonë, e kanë për zhdrejt. Se na të menu që po lunë qoka e mëneva, dhe na jo. E, jezë. Orë, Qa po tash e lidhe që kemi ka një- film pasimeve? Më fal. Shuj mëre! Start kallzoj që shluhet kjo. E kemi një rubrik të re, thirrët Santi me spec. Ku është ajo? A, që? Këto e rrotullon knej, topin knej. Edhe, çka të vjen, pi numrave, unë ta bëj ty një pyetje. Merre këtë Hajde. goglën. Hajde. Veç e sill që shtu, Veç e- frrr, edhe ato e sill kontra. Po të me një dorë që kjo. Këtë me një dorë botë që kjo. Pre ta afroj pak. Hajde. Të të majtën Këto më në knej, shën humla dhe se nëse ma therë shqiptar. A, i A, pret, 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 pret. pret, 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 pret. E njarë. Që kjo, si jo të shknej. Po de, kjo knej, kjo knej. Do më thonë anën e kundër. Mirë është, s'ka lidhje. Ar- Qëre, a po do një më mësu? Hajde. Ama mirë është, mirë është. Ro, ro, mirë. 32 e kuqe, lamella një hymja tretë. Pse ja? 32 e kuqe. Arti, ku është vendi më i pazakonshëm ku ke bo marrëdhënie? A, ja, qi, A më varë për marrëdhënie, ka Pa sa kjo emision vlo me fol si sene të lishta. Me që ditëshëm, Ma i pazakonshëm. okej. Duhet bre? Në autobus. Në lift. Që është më Lift. gjatë? Cilin lift? Alo, se kanë drejtë qatë lift, a? Cilin lift? Prështë shtaj. Se banojna me një vend, a? Po, po, a? Sa anti të rëshit? Ja, ma heki Po, fillovin po. Santi. Ja, Ama s'ka ndonë që të banesën, s'do me thonë banesë. Tjetër kompleks. Shkojmë me dytën, do me thonë, qërë është jam saj? Qëto e sjell, qështu, e qëto qështu. Ah, okej. Qërë? Apo ma lem të une? hajt, e jo tash. Hajde, jam, jam. 16 e kuqe, kati 6. Lifti s'punon. Hajde. 16 që. A ki foto nudo në telefon? Tujat ose dikuj tjetër? Dikuj tjetër, po të mija, Wow. veç në gjem në një kështu. Nudo, a? A ti e se që që të kanë qitë të gjimit të të të... Ja ne, po me mais kështu, ama jo, komplet nudo të tuja, mi mojë telefon. komplet jo. Ski, tjetër kujna Se po. këto me më hina e pella idea në shka tani. Dalë si, Valloj me po me hinë e pëllaj di temën. material sa dusha. Po, se ropat e mira i pasna. Hajde edhe një pyetje kena, tri. Pra, që të shmimin, s'po me ja ek, në unë një qimish. Merre. Që kjo sillet qëta, a? Po, dhe këto këne, këto këne, hajde. Mire boni. Mirë është. Mire boni. A të kish mirot 0-0 S'jam për është kësi pyetje punë. trend. 30 e kuqe, 30 ti e kuqe. vllovi veç me të kuqe pas ke punë. Me speca. Me Gjakov, Gjakova e kuqe. Normal, normal. 30-shin, hajde. A ki trahtu najherë? Në kërk. Do mi prish punë, do mi sa intervista. Kjo. Jo, jo, hajde tashte. Mi. Ja, ki me fol. Brenda të në kqyro, babush. Brenda, ke pasa. Jashtë lidhjes punë, gjatë lidhjes jo. Mu që tradhtio, mu që tradhtio. Dhe qysh është tradhti jashtë lidhjes? Shumë do Qa, qysh, qysh u përgjegj? A ki trahtu najherë, tha jashtë lidhjes po, mrena lidhjes jo. S'është tradhti Për nëse ti s'je shembull, nëse lidhje. ftohmi, Po, si një unë kon, s'është u kon i që e fasi. njeki, unë e pres me tërhek me energjinë tam njerëz. Nëse çaj energji si pëlqen njerëzve, unë e lo se se sforcoj. Qysh gjithmonë vlov jam. Që dora. Faleminderit shumë. U ky Santi me spec, kthehemi pas pak me rubrikën Pulat e Robertit. Herë pro, rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi. Përveç pikës ma tre që e kanë hap të qafa, do me thonë, që e thash ma herët, edhe të shkolla Sami Frashëri është pika tjetër që s'ka të nalën prej Hepsit, halal i koft. Ku po gjeni punëtor? Për pula e di që keni pas gjatë, po punëtor ku po gjeni? Faleminderit që jemi me neve Heps. Ku shumë i forti? Hepsi. Art, ko me na u bo ka një thirrje të treve. Okej. Që për shembull Santi më tregon mu kush ko me më thirr. Hajde. Ngo qysh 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 bëhet kjo. Robert, i ki xhirimet e epizodit festiv edhe i ke thirr 10 super këngëtar si mysafir. Si çdo Si çdo vjet, gjithmonë. po. Edhe po të vjen një thirrje befasishme prej Milanos për me u bo fytyra kryesore në një brendi në Itali. Amo duhesh me shku në të njëjtën natë. Qysh përgjigjesh? Bash qatë na që i kom Qatë na. xhirimet. Që, po, Po më shpejt të na thirrje. thirr, herë mu Amerika, Playboya, ne këne ty Milano. Po, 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 të qekshin të mirat. Pronto. Sadik ti ja, e jo, s'ka një me. Ta qi buta, no. O, të na me ndërë numër sherja. A mi italian se po të qipi edhe në nanë. Sadiki s'do më nalu në ratë. Po, përshëndetje. Po, mërë se ju jeni në Itali, në Greqi, gjithë ka e një. Edhe na i kem në për Zvicër. Shmisku ka. Po, Lali. Me cilën datë? 12 dhjetor. I shanse nuk kam. I kam xhirimet e vitit të ri që i bëj këto xhirimet festive. I kam 10 deri në 15 këngëtar shumë me emën, koleg, që ja kum caktu datën, do me thonë ata i kanë anullu do, do angazhime tëne. Për me konë pjesë e Robi Plakët kudo në vetë? Cili brand? Wow. E di për zotin, e di këto shansa nuk të vinë shpesh, po nuk muj. Kur t'i thëm dikujna, ja, shansa nuk ka. Jo s'po tallem, po këta po tallesh, se këta din do me thonë këta ja fusin, se kam problem hiq. Jo, jo s'po tallem, me pe di që është brendi i mirë dhe krejt, po une i kom bo dhe vjetë. Model nuk jam. Më respektojnë, i respektoj, kështu që nuk ka shansa me ndrru datën. Vjen keq. Natën e mirë. Të hiftë mbirë. Të hiftë mbirë, po thotë Santiana. As më dëgjove, edhe ma mirë. Të hiftë mbirë. Po s'ja shansa s'ka do me thonë, hiç. Jo, më As Versace, as ku me ditë kush me ke? Gorenje. E Italisë. Si jam nënën, ba. Po. Të më kishin thirrë me vozit Vespë. Me reklam ishim morë vesh dyqysh. I kisha bo xhirimet me automitën, i kishim bo xhirimet në Itali, edhe isha shku e kisha bo reklamën edhe i kisha morë këtë këta kolegë. Po e po, tha i, ai, a po tallesh ti, tha, a din çfarë brendi është ky. S'po du m'ja përmen emnin cili ke. Art, ja buje Artit. Ti e fundit je. Art, po të thirr në telefon Jay-Z-a, edhe po të thot kush ta ka dhonë ty lejen me çel faqet fansave në emër të grus tem. Nëse s'e mshel për 24 orë, ki me pos punë me mu. Edhe me P. Diddy. Kokoj. Që Ne pak me të ngrënë ma shumë se pi Amerikës ndërprejet lidhja. Elmia jete. Kujto të që je Elmia. Sadiki thuj do të të Se Sadiki po ti tash me rani keni bo. Xhemili, Xhemili, se Jay-Z, a din? Xhemela jete? Xhemze. Xhemze. Jo, jo. Unë atë sa e kom bo me zemër. Atë support. Ja, ja. Gjithkon është ky sen. Anja ja ma ka ditë për nderë, qa që kom pas me juve, faleminderit për këtë që keni bo, po pse jam shej, asa i vynë që i sen. Sa s'ko po që tjera të fansave, ja? Po jam jashtë me modhi, a qysh? A ko për një? Ani, ani, veç ju jeni minus, unë jam plus apet. Se Ku po më luzim? Hajde, natën e mirë të falja asaj zojës tonde. Natën e mirë. Natën e mirë, edhe ty e P. Diddy-t, ju hiftë. Ju hiftë në birë. Ja, marrë me tonë. A ki, a ki për një me... Ma shtive. Po që në Beyoncé për një me, sa followers i ka? 700.000, jam real i ka. 700.000! Në të vorë ki ma i madhi asajna. Bravo. Së kom ra në kontakt. Lexoja Santit, kush ka me thirë Santin? Okej. Santi, po e shoh pa hirin e kinema shoqën tënde të ngushtë me djalin që ti je tu fol që një kohë të gjatë. Ama ajo nuk po të sheh ty. Të nesërmen po të thirr në telefon me pi kafe. Çka i thu? Kush po më thirr me pi kafe? Më ke Shoqja e ngushtë që ka dalë me frajerin tënd në Ja, kinema. s'ka shans. Ja. Po dhe po... Jo, s'është për një emër kjo, jo. Ja, ja, ja. A e se din që ke po? Nuk ka për ima. Po mos e nunën babe këtë ja shoj. Kur thira e shoqja e ngushtë, qysh më ma kështë bosh dhe jo, mërë si jeti, se ku menu për ty. Që po bën zilja. Jo, nuk di as çka i thon. Ama dhe njerë, të Ja, ja, ja. ja. Santi, po e sheh pa hirin kinema shoqen tonë të ngusht me djalin që ti je tu fol që një kohë gjatë, ama ajo nuk po të sheh ty. Kush ka do më mshtin fërk dikush? Qaj që atje? Edhe të nesërmen po thirr me pi kafe, ama A e ka ditë ajo që je tu fol edhe s'keni kurgjo hala, veç që je tu fol ti me to. A ti lajme unë abe une? Fol ti valla se, Se? unë veç bona nervoz. Qa, veç të në nu, të më bona nervoz. Allah, o Sadik. O vlo, a më nale be luet se për na pengon po jena në xhirime pa shash shpit në Po foli mër mas xhirime, këtë lupë të ku ka kë. Foli mas xhirime se po na ndërprejnë, thanë kun, s'di qysh po jetë në lidhje. Hajt! Qysh ka me kisho që te? E ngushta? Genta. Genta në kisho që të ngushta? Po. Se shoh. Alo. O Jay-Z, na në në më një që është. Genta, jo, fal. Fal se jena në xhirime e kem të fort diçka. Genta, jam Roberti. Qa vone? Po jo, alo jena në xhirime. A pe din që e kena që pjesën e hefsit ta me telefonat? E, ti ko ke, ti ko ke shoqe e vërtet. O, e ka pas një pjesë me bo diçka me aktru, kishe po folë me ty, kishe te, qa djalin që o të folë kjo kohën e fundit, ti pas ke dalë në kinema me ta. Se Genta fejume është, s'ka shansë. Që nuk kam shansa se ti e shoqja e ngushtë e kësaj edhe ko ke fejume. Je dala? Po e gore, po po i pasha zotin, se s'të më thirë heq, që ngo s'ka kërkësh. Se këta u prekën po mërën si për një me. Hajt, me Genta Ismailin të folë. Ku ki marrë në emision? Ciao. U kry. Edhe ashtu, edhe ashtu e, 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 e zgatëm pak, diaspor, ju duam shumë, art, suksese, e të prifte mora në çdo hap t'jetës, si në karrierë, si kështu. Faleminderit që ka ardhë edhe njerë. I përshëndesim të gjithë fansat e artit, edhe Gentës, shoqës, Santianës, i kërkojmë falje nëse e kena tepru diçka, veç nuk bën me dalë me simpatia të shoqeve. Hajgore. Këtë hajgore kena bo diqëtu, e hepsit falimnerës edhe mos u nalni me pika se na knaqt. Diaspor. Shifemi të dielën tjetër! Bye!